Soy mjushtrime derivatë. Derivone lidhje me x funksionet. E në fuqi 5x, 2, e në fuqi 2x minus 3 e në fuqi x, edhe e treta, e në fuqi x, edhe 1 plus e në fuqi x. Ne kujtojmë nga teoria, në qovë se fx i baras me e në fuqi x, atëre derivati e f prim x është i barabart me, prap me e në fuqi x. Është pra i vetëmi funksion që derivati ti është i barabart me vetë vete. Po kështu edhe në qovë se funksioni është që ishë nuar y baras me e në fuqi x, 2y bidi x-i prap është i barabart me e në fuqi x. Për këtë funksionin tjetër, në qovë se funksioni është i barabart me e në fuqi kx, atëre derivati ti f prim x-i do tjetë k e në fuqi kx. Edhe së fundi, nëse funksioni nuk e shënuar me fx, po e shënuar me y, përdoret edhe kjo formula këtu, që 2y bidi x-i baras me k e në fuqi kx. Pra, ose kjo, ose kjo. Atëre, marim me radhë, marim të parë. Njështë. Të zemë se në funksioni është dhe në kështu, y baras me e në fuqi 5x. Atëre, në bëgjëm në 2y bidi x-i, në? Atëre, 2y bidi x-i, ose ndryshe shmë edhe dhe kështu, d e në fuqi 5 x-i, nëse y është e në fuqi për bidi x-i, do tjeti para bartë, si pas kësaj formule, ne? Pra rogjin e këtu e lot, rogjin e kese lot pesa, atëre do tjetë 5 e në fuqi 5x. Ka që është kjo derivati këti pari. Marim të dytin. E këta e pa e shënojmë kështu, fx, do të lofta e kemi më lirë. Fx-i, e kemi më lehet, kështu, e në fuqi 2x, e në fuqi 2x, minus 3 e në fuqi x. Atëre, f prim x-i, në fjalë derivati këti, pra se f prim x-i është derivati kësa. Pra, si të tuash është derivati i fx-it. Derivati i fx-it. I cili mund të shkruhet dhe kështu. Rrët fx-it. E në fuqi 2x minus 3 e në fuqi x. Pra, derivati i këti funksion. Tëri, edhe për derivati, është një teorem që derivati i shumës ose diferencës së disa funksione është i barabart me shumën e derivateve. Atëre, kjo do tjetë baras atëre me derivatin e këti e në fuqi 2x-i minus derivatin e këti 3 e në fuqi x-i. Kjo derivati e në fuqi 2x-i jemi këto tani. E kjo. Atëre do tjetë, si pas asaj, do tjetë 2 e re në fuqi 2x, minus, kjo faktori kostan deri ashtë, edhe mbetet derivati e në fuqi x-i. Derivati e në fuqi x-i të shenë në fuqi x. Atëre të 3 e në fuqi x. Ka që deri dhe kjo. Ja dhe, kjo ushtrimi 2, baro. Shënë të shi edhe ata të treti. Atëre, për të tretin kemi kështu, fx-i baras, e në fuqi x, erë 1 plus e në fuqi x. E në të mundojmë të asjelëm dhe në një nga këto forma. Atëre, për këte shumëzojmë, e në fuqi x-i njëre shumëzojmë me një, e pas e me këtë tjetër. E do kemi e në fuqi x, erë 1 e në fuqi x, plus, ose ja përbëm më nga dalë, e në fuqi x erë 1,
er y plus en fuqi x er en fuqi x. Bas, en fuqi x e një me en fuqi x plus. Tani këtu kur shumëzojmë dy fuqi me bazat i njëjta, në dalë e në fuqi, një x këtu edhe një x këtu 2x, e në fuqi 2x. Tashi, ka i doli kë fë x-i? Fë primi x-i, do tjetë. Derivati e në fuqi x-it, plus derivati e në fuqi 2x-i. Derivati e në fuqi x-it, thamë, është e në fuqi x, plus, kjo është 2 e në fuqi 2x. Ka që e dhe të shkëtë.